Lërik, në futbol mund t'jesh më i miri, po në basketbol të thaj piten. Emal, futbolin e kam pasion, basketbolin e kam si mjet për të fliqur ty. Do dalësh me bisht në dëshaj që këtu. Dërsa ti do dalësh me bisht, lërë e fare, ma mjet e fillojmë. Mal, ku topi? Ama seriozisht e këtë shi? Po ti e gjyte këtë edhe, si u po koshani? Ama, seriozisht? A gëzuar. He, Olorik. Kujtohu që është valet dyshe basketbolli, nuk luhet vetëm. Po gati. Por qa, mo vla? Për këtë. Ti vërtet më munde sot, por ti kur nuk do të mësosh se si pritet supa me vezë.